Përshëndetje njerëz, shpresoj që t'jeni mirë. Sot do t'ju tregoj në një video shumë të shkurtër 2 aplikacione në iPhone që ju lejo të dëgjoni muzikë falas. Herën e parë ju duhet internet për t'i shkarkuar videot në telefonin tuaj dhe pastaj ju keni mundësinë që t'i dëgjoni pa patur nevojë për internet offline. Atëherë, shkojmë me të pari që quhet Audio Mac. Kjo këtu. Për mendimin tim, kjo është aplikacioni më i lehtë që ju mund të përdorni për të dëgjuar muzikë në iPhone-in tuaj. Është shumë e lehtë, si fillim kërkoni këngën tuaj, për shembull këtu, i jepni e shkarkoni, pastaj direkt e keni të regjistruar offline, që mund ta dëgjoni pa asnjë lloj problemi dhe pa ju nevojitur internet. Domethënë, unë për vete këtë e përdor shumë. Kam shumë muzikë këtu që i dëgjoj. Domethënë, kjo ishte e para. Shpresoj që t'ju bëj punë ose t'ju pëlqej, nuk e di. Dhe tjetra quhet One. Domethënë, edhe kjo është tepër e mirë. Këtë unë më shumë e përdor sepse këtu mundem unë që t'i shkarkoj domethënë muzikët edhe me video, më lejo që t'i shkarkoj edhe me video dhe është shumë më e lehtë për të gjetur gjithë këngët që i keni në YouTube për t'i gjetur te ky programi. Domethënë, këto ishin të 2 aplikacionet, shpresoj shumë që të ju kenë ndihmuar sadopak. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, ju lutem lini një like, do më ndihmoni shumë. Nëse jo, lini ashtu siç është ose jepni një dislike.